Yes! Numrat! Numrat! Nisë të tetë! Numra, babo! Hej, sëmë bëra me sërë prapa dhe me në video, ademi kënej, nësë dhe me po më shumë video, se që kjo atë e rritin e shkate me po, bëmë bëni like, share, subscribe, me në rani, edhe follow në Instagram, jo me follow në Instagram, edhe bëmë bëni subscribe, nëse nuk ma këni bo, subscribe këtu në kanal, edhe sënë të që shpëmuni me po e na prapë në Skin Club, vlen ala që kjo e Karigonit, po shte keni linkin për Elev Groupin që është social media për gamera, dhe të për me gjithë shok për me lue sa në vane. Edhe sot i kena që shpëmuni me po 600 dolar, që to 600 dolar na muina me shvedzu për qa dojna, për far kejsi dojmë no, dhe të për me qelë. Kështu që me qelë që të kejsin qa munët me nadol, kejsi po kushtoj ka 200 dolar, munët me naqëllu Bayonet Lori, po edhe me duza munët me naqëllu, okej, ajde, pe qelëm për start, pe qelëm një që si të madhe, se për thëm që e kom një fanjenje që kam e mqëllu diçka big. Big, bruda, thash, big, jo wildfire, bro, big, thash, bruda, jo, bre, që si, skinny, brud. Mja bën një pik pas, hajde të provojna që të wasteland me marë, ja bëjmë që shtu, t'lut në thujem që wasteland im del, hajde, jepi, nalu, jepi, shko po, jepi, Halal kov, lavi jam, halal bre, t'kovt bre, o, ma i miri je, ambason që je ma i miri. By type, që mu ina flip knives, a ko këtu veç flip knivesa? Po përbez, veç flip knives paska. 205 dolar, që kjo nëse na qëllon safari mesh, bruda, flip knives safari mesh, unë thjesht vetë vetës mu i mi thonë që unë jëm baksus. Dyqës ishne sun i qeli, që t'kisha pas pare i kisha qeli dyqës ishne. A më tash sun i qeli, hajde t'ja bojna qështu? Hajde t'lut në një najpë t'mirë. Mo be i kikik safari mesh. Ua, sa është kjo? 177. Futja sel, 205 prap i kena, hajde të shofëm tash. Hajde vlaqko. Ama një dragon lore, jo asin një lore në flip knife, urban mask të mo bre vlo. 172. Ik bra një njëra, futja sel, edhe njëherë mujna me qelë, sëmbera. Jëm të ngajt për një knife të fort tash për momentin se pëdu mi këthy kejt përët. Safari mesh, bre! Mësëm jep që si skinat folëm, futja sel. Sëmbera, e treta e vërteta ka me mqëllu Lori tash, që kjo ka me mqëllu, 900 euro, Lori ka me mqëllu. Oh my god, që e ku është Lori, oh marbëllin, nalu të marbëllin, jabe safari mesh! Sëmbera, thëjnë e treta e vërteta, po në që trosna e kena, e katërta e vërteta, hajde e katërta e vërteta, o, unës në gina me që si pak, brët. Hajde e pesta e vërteta, sëmbera, e pesta e vërteta. Ta shka me mqëllu. E farë është be qaj skini, si i zi që është, a është kyja, Damaskus është, a. A një gogja najs ko ka, shka foresti mqëlloj, ku është foresti? 200 dolar, okej, najs, futja sel, qashtu, tash edhe një 2-3 herë mdo këtë mujna me lu, a? Nëse së mqëllon tash një skin i forcë, ma mërmanja që muj me lu, ma. O, marble bre nalu, pse s'pë nalë është e marble i, bro? Futja sel, hajde edhe një herë për muj me lu. Hajde. Forest DD5, o që do Doppler i ku kje bevlo. Tash me bo mja fut që sojna sel, tash s'kena fare. Sha me bo, lyna me që si numra të vogla. Lyme numra të vogla, bruda. Hajde të shofëm që anë del tash. Thujem bre që dishka nojz bre. Dragon Kingi, alfa, 33. Sa nga ka bo kjo kejsi neve komplet, së pëdi sa nga ka bo. Hajde për qesëm kejt qështu, në spiner pishtim, pëllojna qështu adhe pja fusëm upgrade. Jepi. Yes!
Okej, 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 futja upgrade prap 2x futja. Qashtu, veç ja bën anën tjetër. Hajde, hajde, jepi, jepi, jepi. T'lutna, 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 t'lutna. Shko posht, shko posht, shko posht, shko posht, jepi, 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 shty, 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 shty. Kome lumë mençh. Unë kome lumë mençh. Unë kome lumë mençh. Naj skin për shamull që se kom qelë unë e kur. Factory New Silver Bull. Që kjo Silver Bull i si me sy o të ma bo. Që far pek i vruda. Për njës të një euro brut ja bojna 5 copa. Po 5 që zishne me më qëllu in minus ose që zishne ose që si. Njona pe që ty në me më qëllu. Më knoq, dhe mas kës tjeli më knoq. Mas shumë t'i kështu fuqishë më knoq. Shkojmë 100 disa dolar pi bjen. O kuku print stream, a ke print stream? Jo, white out koka. A nosht, a mi njëll 5 white out. O, oh, knife, o, oh, yes baby. O oh. O shtu na u këthy na foko. Qa mujna me shit që to mi shit. A muj mi shti praporet këtu? A? Jo se 100 e dishka. Futja sel, futja sel. Qashtu. Ta sh prap qeli që sishne. Prap qeli që sishne. Këshu nisha ko me bot tash sëmbera. Ko me i full psycho mod. Tash psycho mod ko me i sëmbera. Hajda dhe një knife, një knife, një knife, një knife, një knife, një knife. O oh, bre. U tyje. Qëtë sa u Adem. Shkojnë open again. 52 dolari kena. Tash ti qelim. Edhe me 105 dolari. 5 sopa tjerë, edhe 5 silver bull case. Ajde, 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 një knife, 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 knife. Oh, ajde, nice. Yes, okej, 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 okej. Okej, kom dash me thonë, bro, Adem, Adem, chill, chill, Adem, Adem, qaj e të thonë me fjallë, Adem. Këshuni tash sënë bera, tash që shtu kom ja bo, pjargjoj kejt po orët, që shpo mundin me po nalti, kom 225 dolar. E tash ti keni me pose qa kena be. Bo, ama knife-in, ama knife-in. Mja fu cel, pja fu sëm cel. A mu i me lu prap që si shne po një zetë njo. Hajde, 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 hajde. Hajde një knife për fund, një knife për fund. Për fund një knife, ama. Hajde një knife, një knife, një knife, një knife, një knife. Oh my god. Qa be ku e patë knife-in be vlo. Mja fu cel, a mu i me lu më, zë mu i me lu. Ta shkojnë upgrade, këshu një sëmbjera. Ja boj select all, 200 disa euro që i kena që to. Pi qesëm 1.5 pi ja bojna. Cile sa një ja bo. Ose me mor një Falcon knife, ma shumë përqindje brut. Veq e kënina e zgudzon më më nalë brut. Pi ja bojna upgrade items. T'lutna, t'lutna, t'lutna që më qëllon. T'lutna që më qëllon, t'lutna që më qëllon. T'lutna që më qëllon. Lutna, jepi, jepi, jepi. O, zemër t'kom, zemër t'kom. T'kom zemër, zemër t'kom. Zemër, mdo gjimali zemër. Am qëlloj kënej diku? Am do këtë qanin, am ka qëllo diku. E tash jem të di qa me bo. Hajde numrojna dhe i në shtot. Jo, gjosht e kom numrin me fot. Po më gjosht del njejt, bre, doj. Prit, një, dy, tri, katër, pes, gjasht, knena pëdull. Hajde të shofëm, a ka me mpru fat, numri me fat. Hajde. Oh my god. Mdo gjimali i zemër, mdo gjimali i zemër. Prap upgrade, prit, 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 2x pja bojna prap. Yes baby, o t'lutna që mi jep qito, t'lutna. Ta shti ja bojna numri tjetër me fat për mu. Është 11, 6, 11, 17. Po, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Që knena ta shdull. E, i kom përzi numrat të mdoket. Po kne e pata o bro! Aja, kne së mdel. Se kne e pata bro da. Nalu, t'lutna Nalu, t'lutna. T'lutna! Nalu! Yes! Numrat! Numrat! 28, 28, 28, 28! Numra babo! Numra, 6,
6, 19, 17, 21, 27, jo, 20, veç pak, 6, 6, 19, 17, 21, edhe 28, që ne kom pas numër me fot. Me numra, vla, qko punojnë a na. Na punojnë me numra, vla. Numra, numerologji, bruda. Niste teqa ka mos du me po, ka mos niste teqa brud. Teqa e si do mos jem të dosht me po ka mos. Kush ka teqe, let mi jep mu teqe. Qka jem të fol vla qko zdi i kom hi shumë fel numerologjisëm do kët. Kështu që së mbira u boj iftari mo abdin edhe unë tash përshkoj pepi një kafe. Ana i Red Bull nashta, peshe skinin pepi një Red Bull. Ok, kështu që sëmbera, pa imdejt shumë që e keni po që të video, nësë dhe në me po më shumë video, si që kjo mësën me bo like, share, subscribe, follow një Instagrami në komademi knej, dhe shkoni poshtë në qëtë website nësë doni me lua dhe ju, linkin e keni poshtë në description, i dua shumë sëmbera, bëni like, share, subscribe, i dua shumë, edhe, bye bye, au!